Zoti Muçiqi, është e vërtetë që partitë politike, domethënë, e kanë, ta themi, kanë keq përdorur, kanë pa ditëve të fundit Skënderajin në vende të tjera që kanë shku 2000-3000. Mirë po, e përmendi Blerimi gjatë verës, e dinit që ka qenë numri dasmave ku vizum në 300. Ne kemi pa dhe video ku keni qenë 500-600 ju duke këndu. Nuk ta kemi një zonit e kritiku këtë sana. I koni vedeshëm që... Kushtu kona, po? Po, a ki qeni vedeshëm që duke mës folas ju, edhe duke shfrydzu, ta themi, atë tolerancë të madhe qeveris, e keni shkaktu numri nashtë madhe të qoftë të atyre që janë prejkë edhe atyre që në fakt edhe kanë pësu me fatalitet. Pra do me thënë asë një fjallë nuk e keni thënë që nuk përrespektojnë masa. Qysh mi ju besu tash ta themi qeveria juve që t'ilëshoj dasmat pa një kontrolë? Se shkështë ndodhë para 3 muesh? Ndo shë keni pak të drejtë, mirë po në këtë rast prap nuk e jatë të drejtë, sepse ma thuni qeveria e cila paska qenë obligative që dëgjohet nga neve qytetarët e tjerë, cilin restorant të salave të dasmave e kam bjullu për shkak të përhapjes së Covidit. Asni. Ma thuni një klub nate, i cilin do shta ka qenë njën e për shkaktarve të përhapjes së virusit, sepse ne si orë për jatëm e përgjësit plotë është dhe protokolli i zyrtarë, kur kemi kërkuar që mos të njohet pas orës një të natës pënohet, sepse deri në momenti kër ka qenë regula, deri në ora ne i kemi pas 4 raste në ditë 0-10, 3 raste në ditë 0-10. Kështë që momenti kër i ndeju klubet e natës të përnojnë deri në ora 3 e mëngjesit, aty ka figur që të delë situata për kontrolit. Ne kemi qenë shumë të zëshëm, dojemi prap të zëshëm, mirë po flasim për një momentum të ri, tërse në atë ko kemi pas të vaksinuar dikun 7-8% të popullatës, vërsa sot kemi përmi 60% të popullatës të vaksinuar. A dirën edhe ju përgjegjës për atë eskalim situatës, sepse e thash ka pas dasma, ku dhe ju keni qenë ka pas video, që kanë qenë 500-600 dasmorë ndërko që ka qenë e kuvizume në 300. Ja, nuk është e vërtet absolutisht, nuk ka pas dasën si vetë Zëtri Shëllaku që... Ku ka qenë edhe ministri? ...numërin 300, një othëm e përgjësit të... Të qërë, bada e dhe... E ka pjallën për atë dasën, ku ka qenë edhe... Për jodhës për atë dasën, për nasjetojmë ti në asë rësikë, Kosovë. Edhe Zëtri Arben Vitia, kandidati për kryetarët Prishtinës, nuk e valzuar. Ose për vërtet, Arben Vitia ka qenë një dasën, ku othëm e përgjësit plot, morale, këmë tonë, edhe maherët, kanë qenë 286 musafirë. Keni qenë ju duke kënduar, Zotë Muçiqi? A keni qenë ju duke kënduar? Po, po, po. E si t'ju marrin atë, ju besojnë tani mbizotimet e juaja, kur thoni nuk do t'i shkeni kushtë? Jo, jo, kanë qenë numër, thotë, kanë qenë numër aty. Numër, numër. Po, Zotë Gosi, keni të drejtë mirë, po, unë po kërkoj si odë, si departament, shteti letëm kontrolon, zdo dasëm, letëzjen, letë i numëron, O, s'mundet, o, Zotin Muçiqi, nuk mundet. Do t'kemi shtetë një shorë dhe do t'kemi ndryshime, mirë, po këto ndryshime fatë këtë qështë në nuk përshimë. Nuk ka shteti kapacitet e kjo teje e regullat. Falë, a po thoni ju? Do t'me interesu t'ja, ka. Ka shumë pytje, ka shumë komente, Muçiqi. Zona Pantina.